Arsyet për të cilat është krijuar apo së fundmi shtuar stigma një jetë më të mirë në vendet europiane dhe largimi masiv drejt këtyre vendeve, psikologu Fatjon Taipi e shpjegon me periudhën e tej zgjatur të tranzicionit. Jeta e njerëzit bazohet në sistem nevojash, që janë në formën hierarkike, ku nevojat e parë ose baza e nevojave janë nevojat biologjike. Edhe njerëzit mund të largohen tek një vend europian kërkojnë azil për faktin sepse në këtë vend nuk plotësohen nevojat biologjike, nevojat bazë për të jetuar. Pa kalu pastaj tek nevoja të tjera siç është nevoja për siguri. Unë mendoj se është ky zhgënjimi që ka vetë e shoqënia shqiptare nga tranzicioni i tezatën. Ato po shohin që kjo jetë që po jetojnë është shumë e vështirë. Prandaj ato kërkojnë azil. Psikologët tregojnë se largimi masiv jo vetëm që nuk është zgjidhja, por ka efekte të shumta negative. Një ndër to është edhe sindroma e foles bosh. Largimi masiv nuk është zgjidhje, por largimi masiv siç po largohen kohët e fundit është shumë i dëmshëm, edhe besoj se nuk do ketë një zgjidhje. Duhet të theksohet diçka tjetër që mirë këto që ikin, por problematika është ato që rrinë këto. Si krijohet një çënim psikologji e quajmë sindroma e foles bosh. Pra është ajo ndjesia e bëshlleku që lehet në vendin nga njerëzit i ikur. Faktor të shumë si aktivitetet kulturore, sociale, sportive e të tjerë në mënyrë kumulative do ishin një zgjidhje alternative për situatën aktuale kaotike dhe të ankthit që populli shqiptar po kalon dhe jo largimin nga vendi i tyre në kërkim të një jete më të mirë.